Seanca parlamentare e ditës së sotme është mbyllur mes tensionesh dhe polemikash, edhe pse kuvendi u mlodh për të miratuar rezolutën në mbështetjet Kosovës për sulmet në veri. Lindita Nikolla bëri një manovër në fund të seancës. Pasi u miratua rezoluta me 101 vota, ajo hodhi në votim rendin e ditës që u bllokua javën që shkoi. Kjo gjë ka irrituar deputetët e opozitës, të cilët u ngritën në këmbë dhe bllokuan foltoren e kuvendit, por kjo nuk pengoi Nikollën të vijonte me votimin. Me shpejtësi majoranca rrëzoi kërkesat e opozitës për ngritjen e dy komisioneve hetimore. Ai për skandalin me sistemin Teams dhe për koncensionet në shëndetësi. Po ashtu majoranca refuzoi kërkesën e Gazmend Bardhit për të zëvendësuar në komisionin e reformës zgjedhore Enkeleda Libeaj në Bashës me Blyk Bashin e Berishës. Bardhi tentoi të bënte një manovër e cila nuk u pranua nga Partia Socialiste. Pasi mbylli votimin, Nikolla njoftoi se i kanë ardhur tre letra. Njëra ishte e Bardhit që njoftonte se Oert Blyk Bashi kthehet në grupin e PD-s, ndërkohë ajo lexoi dhe dy letra të Bashës. Ky i fundit e njëra njoftonte përjashtimin nga grupi të 11 deputetëve dhe për të antarët e rinjë të grupit. Nga ana tjetër, ai po ashtu kishte njoftuar Nikollën se Gazmend Bardhi nuk është më pjesë e PD-s pasi është përjashtuar si antar. Leximi i letrave shkaktoi të qeshura në sallë, por nuk pati asnjë vendimarrje. Nikolla vetëm i lexoi dhe nuk dihet nëse do merren parasysh këto kërkesa. Me shumë gjas opozita do vijojë të jetë në kaos si jashtë ashtu edhe brenda kuvendit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.